Përshëndetje, mikeshat e mia të dashura. Sot gjendem te dyqani Amoena Ellenville, Albania. Pas një operacioni të vështirë si mastektomia, sigurisht që të gjitha ne femrat kemi nevojë për ato protezat për atë gjoksin ton. Amoena e mundson këtë vështirësi që ne gjendemi dhe unë dua të bëj një sugjerim dhe një propozim shumë interesant. Këto proteza të jashtme janë shumë të rëndësishme për të gjitha ato zonja që kanë bërë mastektomi dhe nuk e kanë atë gjirin e tyre. Zonja e dyqanit me dashamirësinë e saj ka dëshirë t'i dhuroj 5 proteza për 5 zonja që kanë nevojë në kuadër të tetorit roz. Këto janë shumë të rehatshme, ka një cilësi që nuk di të të them, duket si një gji natural, kështu që forca ne do t'ja dalim edhe jemi akoma më të forta. Për të përfituar këto 5 proteza që unë thash, më ndiqni rregullat në Instagramin tim, ku do t'i shikoni dhe do t'a kuptoni sa kollaj është. Ju përqafoj.